Arena kombëtare, stadiumi i cili do të jetë i standardeve evropiane për të pritur edhe ekipet më të mira, po ndërtohet dita ditës. Punimet po vijojnë me intensitet të lartë dhe po mbikëqyren edhe nga përfaqësues të Federatës Shqiptare të Futbollit. Kjo e fundit bën me dije se në sektor të veçantë, puna e realizuar deri tani shkon në masën 60% të planit, kryesisht duke u fokusuar tek karabinaja. Gjithashtu, puna është përqendruar edhe tek përgatitja për ngritjen e sektorëve të ndryshëm jashtë stadiumit. Federata Shqiptare e Futbollit thotë se në këtë pjesë po ndërtohen aktualisht edhe shkallët e tribunave, por gjithashtu edhe pjesa e ambulesës së plot. Ndërkohë, pothuajse kanë përfunduar punimet për pjesën e nëntokës të stadiumit të ri. Inxhinierët të cilët po merren me realizimin e këtij projekti të veçantë për vendin tonë, shprehet se pas përfundimit të instalimit të mbulesës së impiantit, do të nisin punimet edhe për fushën. Afati zyrtar i përfundimit të punimeve është muaji nëntor i vitit në të cilin sapo kemi hyrë, ndërkohë Federata Shqiptare e Futbollit ka si objektiv që finalja e Superkupës së Evropës 2019 të zhvillohet pikërisht në të. Edhe arkitekti italian Mauro Casamondi shpreh entuziazmin e tij për këtë projekt, duke thënë se arena kombëtare do të jetë më shumë se thjesht një stadium.